rău. Fila. Cur, duș, Fila. Tare? U kthyen edhe jep publicitetit duke vonuar vetëm 30 sekonda, jo më shumë, vetëm 30 sekonda, u kthyen sepse kemi gjëra mjaft interesante, sepse mos më lënë keq e zgjedhjeve. Që janë përdorë gjitha format. Deri edhe tek blerja e sondazheve. Po. E keni dëgjuar një televizion që dele thot me të madhe për herë 4 i ram dolen sakta, dolen kështu, dolen ashtu, zgjedhje, sondazhet dolen sakta, ashtu se... Jo, nuk ka ndalë sakta. Fare sondazhet s'ka ndalë sakta. Sondazhet ishin të blera. Dhe do t'ju aja provat pse ishin të blera. Që ditën e parë që pas sondazhet, me qenë se në disa parti, si te PDU-ja, te PS-ja, te PD-ja, te Libra, kam qenë vetë, kur kanë hapë fushaten me qëfar njerëz i shkonin, sa njerëz kishin. Me qenë se kisha kjanë vetë dhe i kisha pa me sytë e mi, qalo njerëz i shkishte, sa ta katë kishte, sa i pas sondazhet, aha, pas kanë pagu këtu të sondazhet. Dhe ajo që më bën përshtypje më shumë të sondazhet, të ki pari e të i dytë, ishte se po e bënin faktor me zorë, se rezultatin fundë të regoj që ishte faktor me zorë, Librën me zorë. Faktor në çdo sondazh delte partia e katërt Libra. Partia e katërt dilte Libra. Ja na nxjerrin sondazhin e parë. Surpriza e këtyre zgjedhjeve në sondazhin e parë është Libra e Bendushit. Sipas projeksionit Dushi merr 2.3% të votave në rang kombëtar, 1.8% PDU e Shpëtimi i Drizit dhe 1.3% FRD e Bamir Topit. Pra, te sondazhi i parë nxjerrin me 2.3% Librën dhe me 1.8% PDU-n, unë e dija që PDU-ja do merë të deputet, ishte e pa diskutushme, 2% e një Libërës nuk diskutoheshin, do më thanë, që do merëshin. Dhe kanë fitu me bindje, bindshëm, e? Edhe Libra, mi po, kur hapi fushatin Libra, unë isha vetë dhe ne ju kemi nxjerrë të ishin këna maj 16 vjeqë që po vishnin bluzat, që zdinit asë gjë pse kishin shku, se kishin shku, dhe thash, oh, këtu ka pagu dikush. Se ky ishte sondazhi i parë, po ka diçka te sondazhi i tjerë, ky është sondazhi i shkallë kombëtare, 2.3% nuk bati në përshtypje e madhe, se edhe mund t'i mblidhte në rrak vendi. Po te sondazhi i Tiranës, i Librës, e ka regjia sondazhin e Tiranës? Të Librës? Te sondazhi i Tiranës e nxjerrte 6%. Libra e Bembushit, 6% të marrë Libra? 6% të votove në qarkun e Tiranës. Qarku i Tiranës. PS 41, PD 33, LSI 14, Libra 6%. Dhe sa e shifja këte sondazh të është, au, këto jam, ma nëzir pak, sa përqind ka marrë si mas ka qërzes në shkallë komtare Libra, me gjithë votusit, Libra ka marrë 1.25%. Vetëm 1.25%. Një kohë që në Tiranë në qëllë të 6%. Pra, ajë sondash ishte i shitun. Shikojnë një sondashin e dytë. Shikojnë një të tretin. Shikojnë një vetë sondashet. Të gjitha jertë Libra dilë të faktor. Partia 4 në vend. Dhe mu nuk ishte përhendime, ma mu shmenin që ajë sondash nuk ishte i blerë nga partijit saktuara. Dhe këto sondashe bëhen që e dini, he, që ti mbushet me dhe njerëzve, ej, mos u lodh një kotë me votu për e të partit e tjera mu. Votoni këte që fiton. Dhe në gjera i sa dohi, të me thonat, që fiton. Ja shikoj një sondajin e 2 të 3. Ja dhe sondajin e fundit, që e nxjerë 2%, 2% libre, në shkallë këmëtare. Një kohë që në Tiranë vazhdonte dhe nxjerte 6%. Vazhdonte e nxjerte 3% këtu, janë sondazhe që nxjerrin Libra. 3% është kulmi, pra ndaj isha i bindur që këto janë sondazhet paguara. Këtu kush nuk po paguhet, këtu paguhen mediat, këtu paguhen listat. Se aq, e shesin votën për në fshin listën të dyqanit lagjes, e? Edhe nuk është fatkesi për këtë popull, se këtë popull është aq i varfër, sa ka nevoj për edhe 50.000 lekës, 100.000 lekës, 200.000 lekës, sa të jetë vota. Ka nevoj, se e ka borç. Nuk janë lekë që po i merë me i fut në gjep. Janë lekë që po i merë me la borç.
dhe fajin për këtë fukaralle këtij populli ka kjo politikë shqiptare e majtë dhe e djathtë. Do të thonë majtë e djathtë këtu janë balamsh, smerret vesh kush është e majtë, kush është e djathtë, po. Hajt. Nëse marrë unë zjadhje, për para zjadhjeve i patë spektaklin dhe inaugurimin gjigant që ju bë, kuj? Sheshit. Sheshit, Skënderbej. Të gjithë i kanë vu nga një emër. Nga, atë emër ka, prapë? Kanë vu emrat ndryshëm të ashti. Kurse, unë dhe a qua ja shkretetira Skënderbej. Dikush e ka qua i tur Sahara, dikush... Shikoj një pak sheshin Skënderbej pas zjedhjeve, pas, jo para, pas zjedhjeve, pa drita i here para punës, pa drita, ersir totale e sheshit Skënderbej. Shkoj në atjet fut tjetëri gishtat në sy mirë, po mos t'i fusin akum tjetër, shikoj një, në ersir totale ky sheshi, ky krenaria erilindjes, ajo fasada që argjojnë gjitha ato miliona vetëm për koncertin. Shikojni tashti sheshin Skënderbej edhe pa ujë në këtë pisk vape. Ju lutem sheshi pa ujë. Shjeni sheshi. Ordro, temperatura 41 grad. Njerëzit po digjen, por me gjitha te, ky do shërbej kë shesh. Për gjitha ta që nuk kanë lek të blejnë gaz për gatim ose të paguin korrent, mund të shkojnë të gatuajnë tek sheshi. Venet e nxerën për një plaka e këtë garantu me që e zinë gjelën në dhaoret. Fur! Fur! Dhe ne krenohem me këte vepër gigande. Ne, unë s'krenohem, ti a krenohesh? Po, Krenohesh pse? Po s'ka marrua labra ta shofim e. Si s'ka marrua labra? S'ka marrua sheshi. Po ka marrua ma, u inagur. Për mu gjem ka Tirana s'ka marrua, po mjo sheshi, po kështë po ke gjamia, qa është, nuk është sheshi, ke gjamia, po s'quat, në në lindjoj. Po më falë ma ata inagurun, a inagurohet kur marrën? Po. Ma dhe pëse është i rathu me tele akoma, di gjati? Po pëse e hapet atë kur se këshin marrën? Më duke që s'ka marrua. Si s'ka marrua? Me gjate, me zish pritë me marrua zjedhjet. Për mi bakë t'i popull, atë që meriton, sepse çdo popull ka qeverin që meriton. Kry bashkiakun që meriton, për t'ja nëzi jetën edhe atë 2-3 parë që lojra shika Tirana, atë 2-3 lulishte, me t'ja shkatru, me t'i ba palate. Për s'mu t'i bashkim do t'para zjedhjeve, fillimin e punimeve. Direkt, dy dit pas zjedhjeve. Shikojeni parkun e lodrave pran godinës policisë bashkiake, që po nërdojmë tashma, do bati palat tjetër atë. Shqiptarë mund të blenin rrugë, kavajs, palate, do bajnë hyrje të reja. Ne vujnë për palate, s'vujnë për këndelojnë, shikojeni. Kështë fillimi i punimeve. Po hapet gropa, shikojeni sa kamiona. 4 e 3, 7, 2 rimorku, skavator, kanë fillu gërmimet, shikojeni si e kanë rrethu, dhe është rrethu direkt një ditë mas zjedhjeve, skavatorin vazhdojnë punen. Vazhdojnë punën e skavatorit, por qytetarët nuk e kanë lënë me aq. Qytetarët kanë dalë të protestojnë. Kanë dalë të protestojnë shoqëria civile, vetë qytetarët, banorët e pallateve. Ja shikojeni, po policia jonë t'i hypë. Në, a do të bëhet shtet? Në shtetin e kena për kënë grekok. Kush grekok, ti kërcet shteti i kokës, tinge, tinge, tinge. Ja shikojeni banorët, në protest. E marrë nga jeta është qef. Ndiqeni pak protestën e banorëve. Si zotin, që të mos një që e këri votu. Ma dhe unë mëndoj që më armi ju anërtu nga i palata dhe në balkon. Dikuj, dikuj në dhomë gjumit. Si ma zvoc. Dhomë gjumit në krevat bashkëshortor më ardhë me ta nërtu palate, në bërë mirë. Sa më të lartë, burë. Sa më të... Po, atje në krevat bashkëshortor të duhet i palatë sa më i lartë. Ashtë të vërdet. Dy ditë më zjedhë. A i krymë bashkëjaku imi, a i dinjat? Atë dëshmitarën e Jehovajt, se sa herë dele fletaj si dëshmitarën e Jehovajt duket. O, me të mendera të thanë me andjat, këpun shpirtin e. Djali ma punëtor, djali ma i mirë, lali ma, i ka vua dhe emnin vetës, lali eri,
se këtu i kanë vu emra vetes. Ky ja ka vu vetes se ne jemi mësu ne shqiptarët. Në fillim do, ne i duam kështu të afërt. Kur kishim Enverin e kishim Xhaxhi. Xhaxhi Enver e kishim. Tashti kemi Lali Erin. Lali. Kurse për Edin është kategori tjetër, Skënderbe. Aja është Skënderbeu jo. Aja është Skënderbeu i shqiptarë. Po ne po nuk e patëm të afër kështu, sepse tamam këti popull duhet me ja... Nuk e di, po duhet me që me e me thirë babë, do me thonë, këti popull. Kështu duhet me e ma? E meritojmë, ne e meritojmë, ne shqiptarë. Se duhet pjesë e këti popull jam, e? Këtë jemi koshqenë, këtë jemi qartë. Ja pra, pse? Më së që ditë një se... Ne jemi popull aq i idiotë. Ne fusë dhe vetën mërë në gjithmonë. Sa që nga politika nuk kërkojmë asë gjatë përveç. Tifoz lek. Vetëm tifoz lek, vetëm të fitoj, të votojmë në emën gjyshit, se kam pas gjyshin partizan. Edhe me që kam pas gjyshin partizan, do votoj për partizan. Ndikush tjetër votojmë për balista. Ndikush për zori. Vazhdojnë akoma, votojnë për gjyshin. Për hatër gjyshit. Votojnë shqiptarët akoma. Për hatër gjyshit. Ja diqini tre socialistë të thekur, se kështu është 90% e popullit shqiptar. Dëgjoni se çfarë thon vetë. Na shindeve e morëm stafetën, ju bani që atë doni. Ani që prisni juve nga të qeveri? Neve nuk duham asgjë vetë ma gëzojmë që mori. Dy muaj. Pa më marë... Po, pa më marë ndimën ekonomike. Po. Jetoj me atë veti tret me dy jetimër dhe unë veti tret. Po për të votuar sot, votove? Votoj, jam socialiste që mëndër, për atë e temë botërish. Do votoj dhe deri sa të vdesë dhe pa më këtë mëndini për atë parti do votoj. Drita s'po ju kërkoj, ne ujë s'po ju kërkoj, ne buk s'po ju kërkoj, vlezër ju kërkoj vetëm këte, mos keni përqarje me njeri tjetri. Në qëse do dominoni për shpjetarë, ju lutem shumë. Kritikoni njeri tjetri, dhe zdojta kështë i bërë fara në publik, mos kështë e marrë me shasë njeri. Ju lutem se s'mendoni për ne, ju lutem. Kam qenë unaj që kam vajtë për shoku fatos, deri në vend të Pelenës, ku është flamuroku të grije. Asnjëri nuk na shoqëroi, ishi vetëm dy gra. Dhe me shpirt që socialistët i duan ve Iliri dhe Fatosin. Qa do shoku Fatos të thot duak të jaje për ne? Vetëm mos për qa do shoku Iliri apim ne? Vetëm mos për përshani ju lute? Oh, ti apim ne, më gjitha, qa të kërkosh, ti të apim ne, mor. Ne nuk du më zjanë, ti apim qa të dush, edhe nerin të apim. Dhe që t'jeni mire. Shrevi dhe shqiptarë. Ta japim edhe në derin. Ta shesim. Dhe që liderat t'i kena mire. Gjagjat, lalat, t'i kena mire. Gjagjat e lalat. Dakor? Dhe po të regoshim punimit e bashkisë. Qa ban bashkia? Qa ban bashkia? Qa mund të bëj bashkia? Mrekullina. Po, mundet me ba mrekullina. Sepse ata 2-3 parqe që ka mund t'i shfrytëzoj, jo me i ba palate. Isha para ca kosh një vizit familjare në Stambol. Se ne kërkojmë t'hymë në Europë, e? Pi, po ne jemi një minimalisht, themon. Një 50 vjetë like Stambolit, i herë, Turqis. Që sështë në Europë, Turqia, akoma. Ne nga Turqia jemi nja 50 vjetë mrapa. Hyra një qendër biznesi, keni parasysh Tegun, QTU-n, City Park-un, këto qendrat e mëdha të biznesit. Hyra edhe në Stambol një qendër biznesi. Te Bujaka, Ikea, Bujaka, firma të mëdha, botërore, kompani të mëdha. Hyra edhe, me qenë se atje rrjet gjatë, si do mos kur je, shoqëtu me familje, gratë, djetë se që bëjnë, shopping, shopping, 4 orë, 5 orë, 2 qanë, 2 qanë. 5 orë të vjenë me shku dhe në banjo. Toalet. Toalet. E shaja mo. Toalet mo. Banjo mo. Qa mund t'i bashkë banjo? Banjoja është banjo. Sa vjetë mrapa mund t'jenë banjo tona me banjo të Turqis? Si thuti? Aty aty thuti? Aty? Isoj mu banjo... 200 vjetë mrapa! Banjo tona me banjo të Turqis. Banjo po, banjo. Banjo e. Po mi shifni pak banjot në Turqin, në Stambol, të qendra e biznesit.
Shiri pak, shiri. Hajde, shiri. Ska gja, shikojni vetë, ky saloni këtu me koltuqe, me kjo bibliotek, me pasyra në tavan, është saloni banjës, hyrja banjës. Sepse ti shkon me gruan, me... Atje ka 4-5 dhoma ku ti mund të ndrosh fëmin, shikojni derën atje, që ka dhe shenjat, ja. Eh? Unë? Kjo ishte televizion, apo ishte bajër, si du t'a vojnë shumë? Banjo! Gjeni? Si du duke që dhëmë pritjen? Si du duke ty? Si du duke ty? Banjo! Se ne duham të hymë në Europa, kupton? Turqia s'ka hymë në Europë. Kjo ishin banjo të Turqis. Imaginoj në ku jemi. Imaginoj që duke me hymë në Europë. Qa duke të Europa? Banjo! Me thjate duke parë këto, kryetarin e bashkisë këto të Komsomolasin, të Lalin. Po Lali. Biletja heqim i erin të alam Lali, Lali që vën femrat. Unë njëfë shumë Lala. Njëfë në Lali ti? Lali. Lali Filania, Lali Filania, ta qëjmë Lali. Lali, ba me dash me punu për këtë vend, ka me punu sa të dushku. I di si i kena lagje tona të mbushura me qëfar? Lagje tona. Po me qa se atë mbushur në bedur i në me... Qen rrugaq keni, matëse rrugës keni. Me shumit. Në balkon të temë, me qenë se jam kati parë banim, janë 4-5 matëse që vinë e bajnë vizit. Hypin në për tenda, në për bordura, veç kur i gjenë balkon matësen, plagjes. Ti e kati parë banim, po jam kati parë rezident, dhe më thonë, ke u të gjenë po shumë. Jo, ti veç kur të gjenë në krevat, në dhomë gjumi, dhe më thonë. Ti ti fjetë kokër qefit, kur shef diçka që të fërkohet, edhe thutë që ka gruja, kur shef nuk ka gruja, pa është matësja. Kuptojun. Por, ca njës përgjeqëshëm që e duan qytetin e tyre, dhe që me ndojnë për qytetin e tyre, pa hargju miliona geni, ata milionat e eurove për sheshin, ato milionat e eurove për koncerte, për fasada, për me ca shumë a jashtë zakonisht shumë modeste. Te për modeste, sa që është e turpshme, po t'ja qësh një projekt të tilë bashkis, ta përplasim turive me këtë talështi, kur thëmë ca shifra modeste, shifra me 2-3.000 dolarë, dhe me thonë. Edhe më pak, edhe më pak. Shiko që kanë bërë. Kanë bledhë gjithë macet e rrugve, i kanë qute veterinë, si që shojnë qenë që i sterilizojnë, i vaksinojnë, se në për rrugë, po t'i vesh ato me pull të verdh në vesh, janë sterilizumë, edhe të vaksinojnë. Po ashtu edhe me macet bëhen. Qute veterinëri bashkisë, sterilizohen, vaksinohen, dhe kuqohen, që bëhen. Shikon sa thjeshtë e kishtë e bërë Turku, prapë në Stambol, në një nga lagjët e Stambolit, se Stambolit të kishtë parasysh ka 18 milion banorë, e? Në ka ne 6 herë mrenë, gjithë Shqiprinë, 6 herë e futë mrenë aty. Në një nga parqët e Stambolit, kishtë e krumullu macët, rrugache, pra nuk i gjenë në për lagjë atje, macët e gjenë kështu. I kishtë e bërë ca shpi druri atje në park, dhe gjithë njerëzit që kanë shmite vegjil, që duhet të arktohen edhe me kafë shpijake. Shojnë atje, më vla. Jo më shikojnë i sa thjesht, sa pa shpenzim dhe sa bukur. E kanë bërë ata turqit që janë në Europë kërkull. Dhe që ne dumë të hymë në Europë. Hajde që dhe sa kërë verë. Shikojnë, në gjeni. Macet në për stola. Shkojnë ka lamajt. Se nuk ka mundësi gjithë kush lamajt, kafë shpijake në shpive gjithë se ka dëshirë. Sepse duan hysmet. Kanë nevoj për pastërti. Ja, i kanë gjithë kolibe druri. Qyetartë veti qojnë ushqim. Po, i jep edhe bashkia ushqim, po veç qyetarë e ke vënë, rej për shemull në drilon, që njerëzit i hedhin ushqim mjelmave që janë atje në drilon, e njëjtë a gjë me macet. Dhe qatë kushtojnë 5 kolibe druri, me nga 10 kolibe të vogla, se cilë si shmite plumave, aqë du, nuk duna si gjatë tjetër. Ti vesh të këparku i liqenit, e ti krumullosh gjitha macet rrugache, e ti qosh atje, që edhe tjetojnë, për së mbari, veterineri i kujdeset, dhe gjithë qytetarët kaloj kohë, fëmijët knaqen. Ne i dumë shpi, ne vdesim që kemi shpi. Mirë shpi, po këtë rrugëve, se të shpis dakord. Pa shu, ajqë është i javë qefë, është mas i javë e përstaj i fillojnë... I cerim lukë. I javë flasim për drejtate kafshë, mas i javë e përstaj i harrojmë. Pra, a shikoni mërë motra e vlezër sa pak e gjatë duhet,
sa shumë pak, parë një miliona. Pa ba koncerte madhështore, inaugurime fantastike, për ta ba qytetin tjetushëm, të bukur, thjesht, të pastër, të kandëshëm për gjithë. Sa pak, duhet vetëm i gjo, vullnet, dëshirë, me menu për këte popull, me menu për këte njerës, se nuk i kushtën asë gjo bashkis, me im lartë gjitha, me i qute liqeni artificial, dhe me i sistemu, ose te i park tjetër, në park tjetër, s'kejna, e. Dajt. Na laj qaj, thaj, një park kena janë liqenin artificial, s'kejna. A kena dhe atë kurorin orbitale, a që quet e pylli orbital? Po. A është taj në orbit, s'ilet po. E ka bashkia në taratë. E ka, po, kena dhe pyllin orbital, po shqyrë që nuk e kena pyll sarandjot. Shqyrë që nuk e kemi sarandjot. E, këto janë pushtetarë tonë që mendojnë për beton, si që është ba Durrësi, Tirana, betonitëri, si që është ba gjithë qendrat e qyteteve, beton, rrofshin firmat e betonit, kanë mësu nga gjushin gjithë, e diti, Gjush Dako, firmë betonit, kryetarë bashkijet dhe ba Durrësi, betonit gjallë. Dhe që në ndodhë, sepse këtu që s'ka ndodhë, që dira, s'pun të ripa folë, e këtë i vënë re ministrin e arsimit, e ka emrin, si e ka emrin kjo që është e komanduar, Mirela Karabina. Karabina. Pushu nga puna, një, se për me pushu njërës nga puna, e kishë shku këta, ata për me pushu ato militantët e thegur, ata të ndrecen, se që është një që i lakojt e emrin shumë, sekretari për gjithë shumë. Ti shkën plaren të ndreca me vla, me polici private, me njërës të armatosën të rrethon ministrin e ministrën, e detyrohet ministrja me thirrje drejtori i përgjithshëm policisë shtetit. E s'ti jep përgjigje drejtori i policisë shtetit, starrun hiç drejtori i policisë shtetit dhe rrinë të rrethumë ministra, shihni vetë Mirela Karabina ç'a thot. Personat armatosur janë futur tani në mesnat në borin e ministrisë arsimit. Ministri Mirela Karabina që ndodhet në zyrë kërkon largimin e tyre, por ata pretendojnë që janë polici private dhe i ka kontaktuar sekretari përgjithshëm i pezulluar nga ministria. Ministria Karabina prej disa minutash po i kërkon ndihmë drejtorit të policisë shtetit Çako, po ai nuk i përgjigjet as mesazheve të saj. I kanë bërë thirrje prej 30 minutash policisë numrin 112, po as ata nuk i kanë ardhur ndihmë ministres. Situata në borë e ministrisë arsimit është e tensionuar, nuk din gjë çka ndodhi tani. Ai pra ndërsa vazhdon me baligjin aty. Ja, kjo është Ministria Karabina. Policia. Së përgjigjët, se policinë e kemi për tjetër gjo, policinë e kemi për t'jarë thakut. Ashash. Qini t'ashash? Pa, ja, mëlla. Policinë e kemi për t'jarë thakut, ati i fukare që s'ka që bënë. E kemi për t'hyku në vajtje, të i rrugicë e ngusht, me bloku trafikun, me nalu në farmaci, me ble, që ka me ble, me lënë makinë, me vujgjoba të tjerëve, jo vetës. Shini policia si futet kundra vajtje, në kombinat, në zonin e Sajmir Tahirit, vetëm i 100 metra larë komisariatit policis, futet kundra vajtje, blokonë e trafikun, nalën makinë e policis, futet farmaci, blenë dhe del, pa i plas fare, ja shini. Ordroni, ajo është rrugë me një kalim e ngusht, ja tabela, makina është vjen kundra vajtje, ndalon, futet polici, ka halë, se mund tjetë për shamu, mund t'ake ka barku, i duhet me marrë në iloperamit, me nërpre prejret e barkun, ose mund tjetë kaps, ka në i halë. Në më thoni, probleme ka ndërë prej farmacijet, që vetë kada ka dalë, është dhe polici civil, bark derë, si a i bark derëri, sa kam grënë, sa kam grënë, hynë makinë policisë, pasi ka bloku trafikun, edhe vazhdojnë për kokër qefi ti, kë është policia që duham, e ato gjobat që na duhen për me bërë spitale e shkolla, se me gjobat dhe t'i bëjmë spitale e shkolla. Kjo është policia që duham, ku në vajtje, zonja zotri, ju falenderojmë që ishit me ne, ju falenderojmë që keni qëndruar me ne gjatë gjithë vitit, gjatë gjithë pi sezoni, bi gjitha duhet falenderojmë sponsorin tonë Apkom, pa cilin nuk do ishte mundur realizimi shkruaj në aku. Falemderit Apkom që na kem shtetur gjatë gjithë kësaj kohë, falenderoj edhe sponsorat e tjerë, reklamat e tjerë që kanë ardhur në emision, ju falenderojmë gjithve. Fal jush, ne vazhdojmë të ekzistojmë, vazhdojmë të jetojmë, vazhdojmë të japim tre shikuesve ju motra dhe vëllezër këtë emision. Mirë keq, barzi mund keni gabuar më herë, na falni. Gjithmonë nëse kemi bërë pa qëllim, jemi të gabuar edhe ne. Ne ja kemi munduar që të themi vërtetat ashtu siç janë. Të vërtetën lakoriç, megjithëse edhe pse e themi qeveritarët tanë e shkruaj naku, një rrez me këte vapë logaritën i se sa mund të qëndroj e shkruar.
Motra vëzër, natën e mirë, faleminderit dhe miru pafshim shtator. Gjeni faleminderit, natën e mirë dhe miru pafshim sezonit tjetër. Natën e mirë. Zgjedhës, sot e për gjithmonë merreni pra vesh këtu se që kam bërë për mbretin ton, për Azeun, edhe për ju. Sa kam kërë, sa kam kërë. Të ministrat të me thënë që më ftonin për të ngërë. Sa herë ju desh qeveris një ekspert nga më të parët që të qiret të kuis për të mundur kundërshtarët? Unë fola e anguliva, unë u qorra, unë u riva. Sa ka unë sa ka më gërë. Të ministrat të me thënë që më ftonin për të ngërë. Gojën shtypin tja zura, se kështu kisha premtuar. Lavdërova disa burra, si që më kishin urdhëruar. Mund t'ja jam votën kujdo, 10 herë kunder, 10 herë pra. Sa kam gën, sa kam gën. Te ministrat do në thënë që më ftonin për t'in gën. Shtyba, sa e sa heqime. Që të qetë të nalën. Mbi protesta dhe ankime imponova VKM-n. Përsërin e për të mbretit, flaka. Sërgjënë të i deti. Sa kam nga. Sa kam nga. Te ministra do me thënë që më ftonin për të nga. Policia nga të ranët themë se bëri gëta punë. Dhe frances sa zviceri hanët për atë votova unë. Duhet mbajtu nga një mitë për të mire, për rezikë, sa kam gërë.